dëgjuar shpesh të flitet për liqenet e lurës, malin e korabit, ligja termale apo jufkat me pul fshati. Të gjitha këto në një traditë të vetme. Në Peshkopi mund të provoni mikpritjen e ngrohtë dibrane të gërshetuar me natyrën mahnitëse. Malet, lumenjt, liqenet, fushat apo monumentet e natyrës dhe të kulturës materiale shpirtërore, kalat antike, janë një mrekulli e vërtet që ka krijuar natyra dhe dora e dibranit. Peshkopia shtrihet 185 km larg kryeqytetit dhe zotëron një relief kodrinor malor, si dhe hidrografi të pasur me burime mbitoksore dhe nëntoksore, ku dega kryesore është Drini i Zi. Ky rajon ka mundësi të mëdha për zhvillimin e turizmit. Peizazhe piktoreske ofron edhe Parku Kombëtar i Lurës, burimi i ligjave si dhe pyjet e shumta apo liqenet që janë një perle vërtet. Kompleksi balnear kurativ i ujrave termale të Peshkopis shtrihet rreth 2 km në lindje të qytetit dhe është një ndër më të kërkuarit. Pasuritë hidrike ka ndihmuar jo pak në zhvillimin ekonomik të këtij rrethi si në energji, ujitje, peshkim apo industri. Që prej vitit 1911, Peshkopia ishte një qendër e rëndësishme artizanale, tregtare dhe infrastrukturore. Peshkopia si qytet i vogël ka rritet dhe zakonet specifike, me një histori të gjatë shekullore dhe një traditë që ngërthen në vetvete disa tipare e modele rituale të këtij vendi. Kuzhina tradicionale e pasur me prodhime të shishme bio, veprimtaritë kulturore artistike, festat tradicionale e bëjnë këtë qytet një atraksion turistik në çdo stinë të vitit. Disa nga gatimet më në zë të kësaj treve janë bunguri ëmbël, kompostot dhe reçelërat, si dhe e famshmja halva dibrane. Askush nuk duhet të largohet nga Peshkopia pa provuar më parë jufkat me pul fshati, kulloshtër në tavë, petullat e malsis ose pul me ara. Këto pjata karakteristike nuk mund të krahasohen me asnjë lloj gatimi të ndonjë treve tjetër. Edhe pse ka patur ndikime të kulturave të tjera, dibranët akoma i ruajnë zakonet e vjetra, këngët e tyre, lojrat, veshjen dhe të gjitha simbolet e tjera etnografike. Pasuri të madhe përbëjnë edhe llojet e shumta të bimëve mjekësore, si kamomili, dëllenja, salepi, mëllaga apo sherebeli, që përdoren për shitje nga popullsia e zonës, duke marrë përfitime jo të vogla ekonomike. Duke qenë një zonë kodrinore malore, ushtrohet më së miri edhe alpinizmi. Këtu numërohen mbi 30 maja malesh me një koeficient të theksuar vështirësie për alpinizëm, ku më i larti është mali i Korabit. Brenda qytetit, vitet e fundit janë bërë mjaft përmirësime. Për fat të keq, të ralla janë banesat e stilit të vjetër tradicional, pasi shumica e banorëve kanë ndërtuar shtëpi të reja. Ndër të vetmit që të shmon ende vjetërsinë e këtij qyteti të lashtë, është Muzeu i Peshkopis, i cili përbohet nga tri pavione, ai historisë, arkeologjisë dhe etnografisë, që pasqyrojnë të gjithë historinë dhe kulturën materiale e shpirtërore nga neoliti i hershëm e deri në ditët e sotme.